përshëndetje, mis të dashur të Ekspres Rozë, të aguam së rishkët të shtu në prajnë ekraneve tuaja. Emisioni po e nisim me një story të realizuar në qytetin e Shkupit. Protagoniste është Big Mama. Ajo për herë të parë flet për operacionet, kilet e tepërta dhe ishtë të dashurit e saj. Ta ndjekim së bashku. E hapur dhe pa komplekse që nga fillimi karierës së saj, Big Mama vazhdon të jetë në fytyra televizive më të dashura për publikun shqiptar të të gjitha moshave. E vizituar në Shkup ku aktualisht është e angazhuar me emisionin e saj Avor. Big Mama për Ekspres Rozë ka folur hapur për operacionet, lidhjet dhe kilogramët e saj. Megjithse karrierën e nisi në një zhanër krejtësisht ndryshe. Besiana Kasami gjatë të verës që lan pas ishte angazhuar në dasma dhe ahengje familjare, duke shtuar kështu edhe fitimet e saj. Fillimet e mia të karrierës kam qenë një këngëtare të këndoj bëj muzikë zbavitse më komerciale. Edhe ashtekom natyrën edhe jam si tip ma i harreshëm, e kom qef zeftin edhe qefin. Kështu që baladat më flenë shpirt, po këngat më të harreshme më shumë flenë shpirt. Që që mora me seriosisht, është pëse më s'këndoj edhe në dasma, më s'këndoj stresin, am vinë njërës në klube, asë am vinë, a ka më midhon paret, asë ka më midhon, kështu që dasma është dasëm. Zdo njëri e bën me plan dasmën, bën menyjën e përcaktume për sa persona, paret e muzikës i ndanë, njërës të vinë sigurt, pronari është i sigurt, kështu që ndjem më mirë, edhe nuk kam shumë uthime, jam ma shumë në rajonin e vendin tim, po kështu. Jashtë skenës dhe ekranit, Big Mama ka një jetë si çdo i ri në moshë të saj, por që ka arritur me përpikmëri të mbaj larkësyrit të medias dhe publikut, ndryshe nga kolegët të saj që pjesë e lajmeve janë çdo ditë sa i përket jetës private. Ndoshta pse si bëj vetë, shtaj më së mirë të kërkush, por nëse ti vetë nuk ke qeftë, ta bësh jetën private publike, kërkush nuk mundet të ta bën publike. Boll janë mundu, boll më kanë zjerë, me vla, me shok, me bab, me krejtë si konfrera, pa asgjë nuk ka të vërtet. A, cenzur kam që i fshetë, normal që une budales jo më s'kem dashnor. Edhe nuk është ashtë dalë në këtu s'kom pat as njerë frerë, se njerë kur thysha s'kom pat, me të vërtet s'kom pat më bënë në lesbike. Kështu që lesbike nuk jam, kom pat edhe unë dashur, edhe unë ditë dashuroj, edhe unë ditë du, po për momentin nuk kam as një lidhe, edhe po pata nuk e bëj publike, deri sa kur të më vini në dasë. Kilogramët e tepër dhe të mos pasurit vija perfekte trupore. Nuk i ka penalizuar as pak Big Mamën që të jetë ndërkëngëtaret më të pëlqyera shqiptare. Ta njëta më ka shku me dieta o Erblin. Shkova hasret për me hongër buk. 10 dieta, qa me bo 10 mundoha me eki 30 kg. Po më hahet me motër më hahet, qa me bo gurmani, me kom që fushimin. Edhe ha, ama se prap janisi diet, fitness. Pas e prap ha, qështu mu ka shkërujt mu i azje që une kur mos mu konë tama me dopë. Deri sa une fillimet e mija kur kanë qenë më të vështira, kam bri me atë trupin që e kam pat ndoshta 120 kg, kam qenë një arusht e vërtet, unë deri sa atëherë fitova rëmbeva zemrat e publikut, shtash për mu nuk është hiq me rëndësi se si dhe dukem, a dhe dukem seksi, a dhe dukem bukur. Unë kom dash gjithmonë e kom pat një cilë njëtën time, nëse më donë publikun e të më donë kështu si jam. Unë nuk kam as pak komplekse para kamerave, as pas kamerave. Nuk e kom atë problemi si dhe dukem, që dhe dukem. Kom ndodhë rastet në emisionet e mija që i kom fillu pa grim, shkoj ke grimeri, se kom atë problemi në jem pa grim, që ajo jom, për s'ka që ndryshoj. Fenomeni briskut ka pushtuar edhe Besianën, e cila flet hapur për të gjitha ndërhyrjet kirurgjike që ka bërë në trupin dhe fytyrën e saj. Jo më përfolu, unë kom patë operacion në barkut edhe gjive, këtë kom folë shumë shpesh, ku nuk kom patë problem, pas i hupa pesh 35 kg, kisha nevoj pa tjetër për ta rafshu barkun, për shkak se mbeti si strajtës, ajo, e lekura, rafshimin e lekurës, gjiti ngrejta, për prap jam fry, zdi qa komun me këtë gjit, prap për rritën, sa i shkurtoj piheki, për qëtu nuk kom shtu, kom bo edhe një intervenim buzve, kom bo para 5 vjetve, ku u bona i bret, kështu që me nëzi pritqat të mvim vend, unë i kom pat buzet, po njëri i pibudalakijave kur zdi në qa me bo, që shtu edhe unë e bona, kom bo edhe botox para zdisa kove, edhe botox kom e bo apet, këto e në gjana normale, nësë kom që hejmë shefi, nëse kom problem. Ndryshe artistja që zdo të djelë në shoqëron me emisionin e saj Avor, së shpejti pritë të vime një projekt të ri muzikor.
i cili është mesazh për luftën ndaj paras. Gjirimet e kësaj këngë që mban titullin Milion tashmë kanë përfunduar dhe pritet që brenda një kohë të shkurtër të publikohet. Sipas Big Mamës, videoklipi është punuar nga një ekip e madhe dhe është një projekt që deri më tani nuk është realizuar në skenën shqiptare. Në blogun e kësaj jave, për t'i komentuar të famshmit ton, vjen Genc Frelivukaj dhe këngëtarja e re Tringa. Përshëndetje, unë jam Tringa, jam zbashku me Gencin në rubriken In and Out dhe kemi mi komentu disa veshje të artistëve shqiptarë. Të shojmë që ka na kanë prezentuar. Valtrine. Gencat, pëlqen Valtrine? A të qysh, nuk, për asë një moment nuk i kisha marrë guximin me komentu punën e Valdrinit, që është profesionist në këtë punën e vetë. Kështu që krejtë që am duhet me jabë, duhet me jabë një që si një inë, për shkak se njerë e është i specializuar për këtë punë. Dhe në pavarësisht, për shambull është ta kjo nuk është veshët që unë e kisha mujtë me bajtë, po për një lojt tjetër të njerëzve, me ne që është okej. Edhe mu më pëlqen Valdrini, kështu që nështë kisha mujtë me punu dhe hira tjera me Valdrini, kështu që enë. Morena më pëlqen e për cilë dhe në përjetët sociale që është veshët, zakonisht ka qef me eksperimentu me veshën, këtu përdo këtë shumë bukur, i pas ka vesh një farmer ka si qky. Shumë bukur, mu pëm pëlqen Morena që shumë është vesh, kështu që për menimin tem është enë. Mu së përma vëronë synën diqka, që tjetra. Linda Morina, këtu pas ka dalë si mbretresh, Linda. Gënë që kështë me thonë ti për Linda. Malë të analizoj detajet. Shqiponja për më pëlqen. Shamë me thonë. Këshërë. Sosëm ka qitë në i këngë, sosëm ka shohë prapë. Enë. Ju, shëveshë së po gudzej. Njerë ka thonë që ma shkyjnë gojnë. Dejtë e veshtë. Dejtë e veshtë. Që ta sosëm ka do për gjyës kompletë, ma mirëja je ke vetë së të lafëm. Ma mirë, po më pëlqenë zjedhja që e buon e Gencë, për mu lindë. Enë. Ma i madhin venë. Gjeti më pëlqenë, se kisha mujtë me thonë që është njani prej moshkojve të parë që ka vesh fustana, që po di që mi thonë. Edhe më pëlqenë zakonisht që është veshët shumë mirë, edhe gjithmonë e bënë zgjedhjen e duhur edhe i shkanë me stilë. Kështë që për mu është gjeti enë. Une edhe i këmë thonë, personalisht, edhe njerëzë tjerë, i vështi, që në qëse kënë nuk ish marrë me muzikë i shkojnë stilisti Lindën. Qatë dhënë ti e kasë, unë këta kom shëk shumë maheret edhe menej që përveç muzikës arabe ti i fuqishme të kjo. Eksperimentën shumë, ka njëherë, nështë në të në rasët nuk ja qëllën, po në pjesë tjera kur bërë një kombinim sa do interesant që është gjithë mund del mirë. Kështë që kështë stilisti Lindën. Do të në vetëm që nështëta ka investu ma shumë ka muzika. Fjolla, ashtë atë zonë që ta ju? Fjolla, në këtë foto, zakonisht Fjolla ka njerë më pëlqen që është veshët, e ka një stelë edhe pse është cili vetë ma ekstravagante me dalë, po i ka hije se në qatë mënyrë mujna me njohë Fjollën. Kështu që flëkë për më pëlqenë, qështu që shqipas ka bo grimin. Ama nuk për më pëlqenë fustani që e pas ka zje, se pjatë deformën trupin pak, kështu që nuk besoj që i shkon zgjedhje e duhur. Fotografi ka fajnë. Ama nështë të fotografi, nuk i tihet. Vend që me dalë për para, me fërra fu ka dalë anësh.
edhe pse shumë mirë ishte. Fakt fotografit pervers. Fjoll, kujtes për i fotografeve. Fjoll. Më pëlqen fjolla, po që të nuk më pëlqen kështu që out fjoll. Fjolla është okej, po që të do dhe nësë pëvlesej fjollën, po pëvlesej fotografin. Pervers. Erdale. Kisha mujtë me thonë që Ermali, ngjyra e preferume e Ermalit është e zeza. Edhe zakonisht gjithmonë veshët ze, po kove të fundit, Ermali, ja ka një spullum pak me ngjyra, po vesh koq. Ma shumë thuj që dëmë jep djali dajës, a djali thava se e ki out. Jo, jo, out. Ma shumë thuj. Së më kanë që intervenza ma herët, gëndë. Edhe po më pëlqen, edhe pse Ermali pak është me peshën. Jo, mirë, që, mirë është ka i peshë. Për momentin është shumë mirë, po tash më pëlqen që edhe ka marrë guximin me lujtë dhe me ngjyra, edhe pse i mirë është Ermali. Ermal, e një për mu. Ermali për shijet këtë që është dalë dilën, për një dilë. Dhurata. Dhurata më pëlqen, zakonisht krejt fotografi që e këmë pa dhuratës, gjithmonë është e veshën tamam si një femën që shumë pëlqen mu. Edhe... Slume vëtu ndryshe. Okej, okay, edhe në dy. Bile për të slume vëtu ndryshe. Edhe dhurata është shumë in edhe shumë top kove të fundit dhe është me e mira. Dhurata është e mirën të në elementet e saj, si në veshje, si në interpretim, si në sjellje, si në edukat, si në krejt. Ta më një artiste me krejt që i duhet një me pas një artiste. Jo, dhe prej ditës të parë që i kom njoft, do të thënë e ka pas atë dhuntin për mi më rritë të natë, edhe është personin ma luftarak që unë e kom ujtë me pandë njerë. Përveç kësaj, sa dhe që i kam rri është me që e dhurata, e sjellshme dhe e mirë. Unë dhuratën e kom përcjell prej kur e ka qitë kongën e parë, vetë kërkove, ka qenë kongën e parë e sonjë. Ja, është e ka pasë një maherët që e kom bune. Edhe... Ato e ka pasë me spët, pire ki kongën e spët. Ato stesha me përmengë, si që pse ke buti. Edhe më ka pëlqy për jati moment se u dalë si një qike i mirë, simpatike, me gitare. Ja, zakonisht. Si Tori Kelly, që është të diqka. Tëna elementet i ka. Êshtë shumë e mirë. Apo nga? Faktiret. Dafina. Dafina dhe Dafina është njona prej këngëtarve që kisha mujtë me thonë që lunë shumë me stelë. Ka fa e redaksi, jo dhopë, se zna që të dikën që mujna me vëtu out. Edhe... Po, zakonisht Dafina veshët shumë mirë, po une për veti që to bikine nuk i kisha veshët, pëse përshjet këto që është në deti, kjo foto është në deti. Syzat i paska shumë të bukra, kjo pjesa që e ka vesh për mi, po bikinet mu nuk pëmpëlqen, kështu që në Dafine kësha mujtë mi thonë që është en për tjera erë, po që to bikinet nuk pëmpëlqen. Kështu që en është Dafine. E, me mujtë pëvlerësu të ashtu në përpun bikinet, po të zhvasjës mëj, që Dafine është që vëndon trend. Në përdi që është kur ka arë Dafina të na, ka fillu, e ka shti edhe komplet të stradën me menu ndryshë. Më silë ndryshë, më veshë ndryshë, me ngu ndryshë, kështë që... Me... Jo edhe 100%, për me 1000% sigur. A, unë e për bikini s'dime lësot. Blero. Blero për që të Red Bull du me taj atë out. Kështu Blero është një shokioni që e një ofë në moti. Do të thonë qëka është interesant që e karakterizën një farveshje thjesht që është super. Dhe në kështu së përshënaj sanë, veç për që të Red Bull du me atë out. Veç për Red Bull.
Ti sa mirë që ashtu qënë, qëtu i... Foto e shumë e bukur. Kështu saj për këtë veshë edhe shtu poza shumë e bukur. Edhe më vesh ko ka vesh mirë, edhe e pas ka vesh në gjyre tem preferu me e bardha. Veshja për më pëlqen, do të në për pati ka s'po di ala, po veshja super edhe për me është kish, e kisha epi një inë, po që të Red Bull... Kjo më do këtë është fotografie spotit fundi që e ka bërë. Ja, super është të saj për këtë veshë. Kështu që blerojen... Bleona. Bleon, zdite me dalë për njërës, pink, kësën e violet kur. Bleona, Bleona mu gjithë më ka pëlqy edhe kur më ka në vogël e ku më gushë shumë Bleonën, gëndës. Edhe Bleona është shumë luftarake saj për këtë. Ato e dim se bandarinën kërë kemi bo, edhe e di sa ka luftu e sa luftën. Është gjithë shka super, gjithë shka okej, po që tu është që kjo fotografi është, ku e gjithë të këtë fotografi më vlogë. 99.9% fotografive del mirë e veshët mirë që të s'pëm pëlqen. Mu pëm pëlqen kënës, nuk e di që aji ka thotë të veshë për mu e në ka. Në është asë që mësu me pa në gjithë në gjyre, edhe pse zdik. Bukur, për gjithë që bukur. Edhe, do me thonë, këto ishin mendimet tona, saj për këtë veshjes. Jo, në është pa të këtë veshë, më në fjolla që e pa out për punë për veshët fotografit. Rokët e e pa otë, blerët që e pa otë për punë të Red Bullit, se veshët e pa të në regullë. Edhe Bleonës. Edhe Bleonës autë, pëse di Bleona që është dokët, që është veshës, edhe që është dhe me kryu senzacionën në veshët tjera. Dhe mu përkujtës, ma një këtu më duke qashtë tjeshtë, ose si se më shuët, nuk isha mësu Bleonën me pak si soj. U më përgjithsi mu të kënë shumë mirë, pësaj që... Hajdu të dikundu me e pautë se këtë nashkoj në emisionit të Epina. I shohim të trukuara në përklipe dhe paraqitje televizive, për femrat shqiptare nuk duken edhe aq të mahnitshme pa make-up. Besa, ato nga njerë në habisin me pamjet e tëre. Mahnisin me pamjen e tyre në paraqitje skenike, në videoklipe e emisione, por yjet shqiptare kam pasur edhe momentet e tyre të këqia. Edhe ato që ne mendojmë si janë super të bukura në pamjet e parë, nuk mund të dalin kështu në publik. Dashur shikues, kështu u kthyem sërish në studio për të vazhduar me intervistën e gjatë. Sot me të ftuarin është Ledri Vula. Mirëse erdhe, Ledri. Mirëse gjeta, faleminderit për ftesën. Sa po e ke publiku projektin më të ri, A jena mirë? Apo na fol pak a shumë rreth realizimit të këtij projekti? Më më ngjese. A jena mirë është një këngë që e kam që një kohë pak. E kom bo me Big Bangin. Big Bangin ka bo beatin, ka producit. Unë e kom shkru tekstin, klipin e kena bo bashkë me Intermedian, Brezovic. Gjithë shka ndodhe, po menej, sa kohë ka marrë për klip, për... Ajtën kena gjiru... A tekstin e ke pas ma herë, ta? Jo, refrenin e kom pas, tekstin se pa ta shkru, se fillet që anë janë me shkru, mos nej... E këmë shkru për një ditë. Edhe... Mas ne... Tajtën e këna gjiru spotin, prantën e këna mëntu, qëtunën e këna lejmru, dilën e këna qitë. Gjithë shka shumë shpejtë. Paj, që është të këmë qefë një bësën? Kongave shka rritë shumë klikime për një kohë shumë shkurt. A me ndonë që klikimet janë matës maj mirë i suksesit kongës, dhe më thona bazosh në ato. Është një prej tërë, emoci maj mirë për mu është në koncert, kër e kënoj njërës të kongën, që e emoci maj mirë, po normal edhe klikimet.
Gjërsoat për edhe me ndonjë një femër në bashkëpunim të verës e dhe me Florin në dy kongë bashkëpunim. Po. Kur mundëm me të po bashkëpunim me nai këngëtare? Spëdi. Spëdi. Njëherë, s'kom me nu, s'kom nai plan. Dishka vëqë, ku e di. Qëta që jemi fokusu, ma shumë në hip-hop, kështë që kështë dojnë nai repere, kështë në një kongë të. Tre. A ka qenë kë projekt i fundit për këtë vetë, a e ke... Jo, kom e pasë edhe sene tjera, kena bo edhe shumë sene tjera, e se ditë sa kom i lansu deri për vitri, veç kom e pasë sene tjera, së shpejti. Je, më së thamë, gjithë të ditë, shumicën e kohës, pjesë e lojmeve rozë, pse po flitet ka të shumë për jetën tone? O, ku e ti, vëllam, në jetën tamë. Sështë që asë... Apo të konvenon, apo po të pengon, a familjarë që shponien? Aj, se di, vëlla, asë që ma përmenin familjarë, asë nuk kime ledzu, kështë që se di, asë ma përmenin në rrugë, zakonisht njerës të mvesin për Kongë, e jo për mjetë private, s'po di. Në s'ken njërë si Kazanova, këngëtar, sa të pengon kjo njëtë private me femnat që... Po të pengon, bëse kërkush nuk të merë seriosisht. Qa të full? Që të marrin femnat seriosisht. Shprejo. Së marrin seriosisht. Menojnë që qa po full po bëna i gare. Menojnë që po lunë me to. A unim shumë serios. A menojnë që... Ventures. A menojnë që të ofrojnë për fam? Kush? Femnat? Femnat. A ke menu në erë, a ke pas në anë ndjenë të naj femën që... Që për fama? Po. Aj, së për di. Nuk jam bre qashtë këshia fama. Së menojnë qashtë. Për ty pa menojnë që nuk menojnë. Së ti be, që për di. A, të folim veç pak për lidhën tonë e të fundit kena një që jenë do. Po, une kërë s'këm thonë asë që jam në lidhje, asë që s'jam në lidhje. S'ke pas nevoj me thonë se kina pa fotografi. Po, në regull, asë kështu që për stis, kërë s'këm pas qef me folë për që tem, asë s'këm qef me folë për që tem. Spotin në këmbo, në këmbo femën tre. Okej, po këthejmë pra të muzika, mas i veç je pjesë e menagjmentit që erën e dërgojnë skenën ndërkomtare. A ke mendu në erë që me erën me sjellë ndë një bashkëpunim? O, era është një artistë shumë e mirë, edhe shumë funksionën energjia me të në studio, normal që po, edhe era është shumë kreative, edhe ka një fare peri mrena, kështë që pse jo, po njerë është të fokusu me tjetër kënë, edhe po kom qef mi dëshiru sukses, edhe me na bo krejtve krenar që atje që atë bo. Njësaj, një të dhane. Ok, tash e kena një piesë të fotografive që kena mi po bashk, edhe mi komentu bashk. Fotografi? Kjo kësë fotografi tua me familje, me shoqni. Ok. Shkojmë edhe me fotografinë e parë. Qërë fmije e konë. Mi... A një koni lasdruma, i qeta. Sa më e vetë, men, një më koni energjik. Ku po se jef më rej shumë. Me qëto është djali Daje Sermali, qëto është Rina, qëto është Karabi. Këta përshien zë. Mi shpemojnë men fatën. O koni ditë lindja e me tretë. E kjo gjisht të simbolizon dashninë. Për atë ku. Po. Që shokon jeta pa vlase, pa motër, atë ka mungu në iherë? Së më kanë lënë... A je kënoa gjithë me që ato që e kome që një fmi? Jo, atë në qyshë në Ermalin, Korabin, Klavatin, Ljurnin, Arbrin, këna jetu bashkë edhe kur si më kome vetë. E në akur një gjeneratë, 6 mujë dalem këna pasë, Arbri ka pasë, Gjalli Hallës, 6 mujë maj madhë se une, Ermali 6 mujë maj vogël se une një më kohën mes, që që një në kohën është jëmë rritë si me vlazën. E te... Kërë si më kohën vetë? A, keme në unë erë sa fëmi kime posa këtë? 4. 4? 2 që i ka 2 djemë. Jeeeee! Nice! Shumë i sa kemë përgjigje. Po dhe... E kjo është eshtë në kaqër, nuk është lejë, dhe është kërë kohën i vogël. Kashurej, kur në kur një vogli, këm pas kashurej, a drejda, kështë frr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 r
Atë ka vishë në nona si femën, ashtu. Si femën. Se kanë dëshirë të nona, më do fëmija, ka një. Jo. Na i shnolla, na i. Ja, ja. Na i fotografi. Shpesoj. Kom fotografi të sulak. Në shnolla, jo. Jo. E ndroja fotografin. E këtë... Ku jemë në këtë? Shësë vjetër. Po flasim për labelin Baba Stars. Që flore që atje ku ka? Atë mërmalli për atë ku asë kina i? Po allo, ka pas momentet mira, po ka pas dhe momentet këshia, për... A din edhe kujtimet e këshia e në kujtime, kështë që... Së që mërmalli, po... A kemi në nërë më kësy në këtë labelës? Jam shumë rahat ku jam. A qëfar raporte ki me ta? Shkom raporte. Me skiven? Se kom pa që 3 vjetë. Do me thonë nuk taku është ose nuk? Ja, ja, ja. E patën i përleshet fundit me Noizin, ta shveç pedina që Noizin e kiti dust edhe... A menon që të shëkon ti në atë label nuk ishë ndodhë kjo përlesh ose... Të shakonën në label, a? Mm-hmm. A ma shumë pëthu o konë mes dy personave? Une nuk i përkroj lëvizje tila, nuk i përkroj, nuk menej që i kam bu mirë, asa ta, asa ta, prapë se cilje dhe në fmi nuk janë, e din që a bujnë, po... Se cilje të ketë përgjëtësi për cilje dhe ta? Po, normal. Ma përpara e kësha thonë më marë me sport, që aty me hek energjin e keqe. Oke, okay, e ndrojnë e fotografinë. Ma mirë. Kur shë kjo? A për një? Për një, për një. Kur shë është? Dafino. E diti a që laj. A e ndrojnë e fotografin? Jo, që tos. Që kjo është nona e Tunës? Do me thonë, beba është Tuna, sikur. Karant. Që kjo është Martini? Okej. Okay. Po i normal që a që lanë tri është femnat e veta dhe jo që e në këto fotografi ka që... Ka që për... Po dhe... Po vrejnë me njerë për thua? Zdje dhe një vrejta dhe pëse si kom po ma herët. A ko tjetër në isë? E kina një pjesë qytetarëve. Po? Do me thonë një në voksa që ata ka ndashtu me t'i bo të pytje. Edhe kina me i pas poshku edhe pytjet e tyne. Okej. Okay. Unë ja kësha buhë pytin lidrë, ta kështë e knu në erë të lava. Kështu për si rëzërës kësha knu, me që për hatër që që njësë. A i të provu në erë një mërë? Jo, s'ti me knu, së kom qatë talen. Te... Next. Kur kam e qitë lidrë edhe një këngë të re, si vjetë? Së shpejti. Ku një në asë ashtë nëntor. Nëntor? Po. Okej. Okay. Me ardhë mundësia me bashkëpunur apë me Dafina Zecina kështë bashkëpunur. Kom shumë kongë me Dafina, vish me bu album së mos po di. Pyqja jam për ledri në shkon, pse le Dafina më brësat mirin i konë. Sa të mirë do me thoni i keni pëlqy si qëftë? Shumë atë mirë e na si shok kështë. Dafina në kom shumë shok. Edhe ma mirë funksionuaj në qështë. Okej, okay. Përgjigje interesante. Kjo kjo dhe pytja e fundit për ty prej qytetarve, lidrit, fajnderoj shumë që ke sot emision. E dëshiroj suksese të më të tjeshme. Pse ju edhe në skinë ndërkomtare, bashkë me erën. Në qove në altë. Falënderoj shumë për ftesën. Edhe dëshiroj edhe juve sukses. Vazhdoni me bëu punë mirë që e bëni. Falënderoj. Shumë herë të tjera. Këngëtarja e mirënjohur Altuna Sejdiu bëri bujtë të madhe me videoklipin e asaj. Ajo nisi e para duke prekur pjesën time, kështu pasuan edhe emrat të tjerë duke marrë vëmendjen e medjave. Prekja zogut nga këngëtarët tona është gjëja më e shpesh që ato e bëjnë në paraqitjet e tyre.
Pas saj, vazhduan edhe kolege tjera të këngëtarës. Pas i u bë dukurie shpesht në sken, prekja organit gjenital u komentua dhe u kritikua shumë nga fansat e yjeve shqiptare. Reperi një orë, dy tanë, kove të fundit është për folër, për lidhjet e ti të mëndshme me këngëtare të njora, për disa pami intime, si dhe mos lejimin për të kënduar në Prishtinë. Në storje në vazhdem, për këto thashe thëme na flet vetë Reperi. Dyton është njëri nga repartistët e skenës shqiptare që më së shumti sjell projekte brenda një periudhe një vjeçare. Veç për muzik, kohëve të fundit ai është përfolur edhe sa i përket jetës së tij private dhe raporteve me femrat. Si të tjerët, edhe ai ka privatësinë e tij. Dhe me gjithë se mundohet të mbaj të fshet. Muaj më parë, Gazeta Express buloj disa fotografi intime me një femër. Po nështë adhe mundona me mojt jetën private lakë se dhe të vazhda muzika me qakullu. Ma mirë kongë të lëtë ngonë, po na i pëlqenë kongë të mija, lëtë ngonë kongë, ma mirë se sa mi po skandolet e mija. Se normal, adhe në nështë ta i kom skandolet e mija, po që nuk i vrejnë. I bëj pak ma më shef, ta s'pëdi qysh, po ma mirë është për muzikë më folë. Ato nuk e di, nuk mund më dëmtu mu, sa mund më dëmtu në ashtë ata persona tjetë që në konë aty, po kaloj edhe aja pa ndo një dhimbje. U kry edhe aja përfundoj, edhe pse unë nuk më pas qef me dole ato, se jënë ma herët edhe kanë dole, po jo me dëshirën tem. Unë bësh për i kumpami kanë qu, s'ki që a bën, është showbizi, është tjeta këngëtarëve që shtetë. Gjatë muajve të kaluar, Reperi u përfol edhe për disa lidhje me kolegët e tij të skenës. Dhe gjersa pyetet për këto lajme, a jep një deklarat bombastike. Po, normal, kom pas plert. S'moj me fur me emna tash. Ma mirë është, kur të vinë ato, pyetjat, bënjat njëtën pyetje. Se femat, ja s'moj, femat kam përparsi me fur. Cithë, në të folin ato. U tha se nuk i lejohet të këndoj në Prishtinë. Me gjitha të Reperi Ferizaja s'ka mbajtur mbrëmje në krye qytet, por nuk mohon se në skenë ka të formuara klane, që pengojnë njëri tjetrin. Kjo pak është edhe si term i fjallës, nuk e lojnë me kënu Prishtinë, kërkush nuk më ka ndalu mu me kënu Prishtinë, nuk më kënu Prishtinë. Edhe mas i kanë thonë që nuk e lojnë me kënu, nuk më kënu. Edhe këm pas oferta prap me kënu, që atë verës, po nuk më pas do të lirë. Pa të u konë qëllime që, se njerës dhe kanë po vesh titullin, ndalohet me kënu Prishtinë. U konë qëllimi që fjallë u konë përdo në shta menagjera që ku e dione që munohë me bo klonën veti që mës mishti njerës tjera dhe pse mu së në ndalon kërkosh përveç poplit edhe zotit së mundet më manuar kërkosh. Ndryshe nga përfoljet, skandalet dhe flirtet me kolegët e ti. Artisti një orë nuk ndalet së prodhuar i projekte të reja, duke qenë nga reperët më aktiv të skenës. Ai sa po ka publikuar projektin më të ri të tituluar Diçka Tjetër, duke arritur një pëlqyeshmëri të madhe që në ditët e para të publikimit. Konga thirrët Diçka Tjetër është një titull që ka të bëjë edhe rreth kongës që është edhe stili Diçka Tjetër, edhe foli për Diçka Tjetër, një temë që nuk e kom trajtuar ndonjëherë. Edhe pse refreni thon porët me një on fanat me një on, por kom pas qëllimin që porët i lojnë në vend vetë. Edhe femët bënd vetë, edhe për fullëm tash kush në e kohë i noti. E kumë bo vetë instrumentalin, vetë tekstin, e kumë ingjizu në studio temën vetë. Smoothin e ka bo Max Production, u pritë mirë dheri tash, nuk e di tash që andodhë, mas të ditve, po pres tash nuk e di. Gjersa tregon se ashtë kjo projekt dedikim. Arton Avdyli shpjegon edhe të qenurit mirë me të gjithë dhe mos përfshirën deri më tani në asnjë skandal me reperët e tjerë. Kona ti për shtatët e bojt me shnet, edhe pse nuk e ku menu, unë ashtu për s'mi adresu dikujna, po, nuk e di, unë kom fuqe që më kojnoti, kësh më kojnoti tash, për haj i kuft. Po, në shtatët, dukon që nuk i kom pri asojna që me pas probleme dikon, as nuk kanë bo probleme mu. Dere tash edhe ndodhë që shihëm,
nuk mund edhe me bo shumë probleme se se cili ka mu po, dikon. Të pak të në aeroport keq shihëm që atë. Edhe, unë mundona me jo respekt, po dhe atat njëtën ku më kanë këthyre respektin tash po. Kusht të më respektan, dikosh ose nëse respektaj, qështu shkan. Ndryshe, pas këtij projekti muzikor që kam ledhur një numër të madh klikimesh. Dyton pritet që së shpejti të sill një bashkëpunim me një femër, emri së cilës ende mbetet befasi për publikun. E pjesën e fundit e kemi rezervuar për një blok lajmesh, ku do të njoftoni me shumë të reja ekskluzive nga artistët tonë. Pas zbulimit të Express Rose se Altuna se i diu është Tarzan, lajmi pushtoi mediat roz. Ditë më parë zbulimet e emisionit tonë shkuan tutje duke mësuar se babai i fëmijës është Patrice Berisha. Këngëtarja e njohur momentalisht është në muajin e 4 të shtazanis. Pas publikimit të lajmit, Tuna dhe Patrisi u fotografuan në një lokal në Prishtinë, ku këngëtarja nuk duke në gjendje të mirë dhe as pak e kuruar si që jemi mësuar të shohim. Ndryshe, ka vetëm pak muaj që artistja shkupjane është ndarë nga reperi Kazmen, por prapa vetës ajo lë edhe disa lidhje të dështuara. Ndër të parët emrat të njohur që rrëmbyen zemrën bukuroshës ishte Mirti Aslani, vëllau i këngëtarit Bertan Aslani. Pas ndarjes nga ai, Tuna u lidh me reperin Ledri Vula, aventura me të cilin përfundoi shpejt. Nga ajo kohë e gjitha që ka mbetur është bashkëpunimi muzikor i titulluar një. Kurse përveç lidhjeve, këngëtarja prapa vetës ka edhe një martesë të dështuar. Në vitin 2011, Altuna zyrtarizoi lidhjen e saj me Rilin Drekën në një dasëm madhështore, ku e pranishme ishte edhe kunata e sotme këngëtarja Nora Istrefi. Altuna dhe Rilindi, djali i ish ambasadorit të Macedonisë në Bashkimin Evropian Blerim Reka, i dhanë fund kësaj martese për një periudhë shumë të shkurtër. Kurse Rilindi sot është i martuar me Besa Hozej dhe është bërë baba i një vajze. Pjesë e emrave të njohur që kanë pasur fatin të ketë në krah Altuna Sejdiun është edhe Blerim Destani. Me gjithë se pa konfirmuar nga të dyja palët, edhe kjo lidhje nuk ishte me fat për Tunën. Gjithë shka përfundoj shumë shpejt. Hala, hajde na bëjna shumë gjana, as një sun në ndana. Hala, baby hala, hey, hey. Ajo më gjata dhe përfolura, pa dyshim është lidhja me reperin Kazmen. Gjërso duke si çdo gjë po shkon në rregull dhe lidhja atyre do t'i dërgoj drejt një hapi final, çifti ndon rrugët. Kazmani vetë se përvojës në jetën private, Tuna nuk do të harroj kur edhe saj përket aspektit profesional. Pasi së bashku, sollën projektin më të suksesshëm në karrierën e saj duke thyer çdo rekord. Lidhja thuhet të ketë përfunduar pasi reperi Noizi publikisht deklaroi se kishte pasur marrëdhënie seksuale me këngëtarën, por jo një lidhje. Kjo deklaratë dërgoi atë dhe Kazmen në një konflikt fizik që përfundoi me të plagosur. Tani 7 muaj pasi lidhja e Tunës dhe Kazmen ka përfunduar, këngëtarja pritet që së shpejti të bëhet nën. Beturin, beturin, në përdhome rreth këmbëve. Ajo dhe Patrice Berisha, me gjithse janë parë shpesh bashk, nuk kanë konfirmuar asnjëherë lidhjen e tyre. Ndryshe Patrice Berisha, me gjithse pjesë e një familje të famshmeve, deri me tani nuk ka qenë pjesë e lajmeve roz. Djaloshi që këtu dhe të bëhe tema kryesore, është muzician dhe pjesë e Filharmonisë së Kosovës. Ja, shtojmë nga mbjën të komisaratit nr. 4, bashkë me shumë të temë, për përthikë në gjithë gazetarëve, gjithë medjeve, është tjera në dy që më nga dohë për këtë rast.
Duket se problemet me drejtsinë për stresin nuk kanë fund. Ditën e Interperi është arrestuar nga policia shqiptare në lagjen e tij. Gjërsa ndodhi në komisariati numër 4. Artisti ka publikuar një video duke u bërë apel gazetarëve rreth rastit të tij. Pasi sipas Reperit është hera e tretë që shoqërojmë padrejtësisht. Megjithatë, ndonë se i shoqëruar duke se stresi ka mundur të realizoj pa shqetsuar këtë video, dhe më pas ta shpërndoj në rrjetet sociale për mes telefonit, që në fakt është indaluar në rastit të tila. Burimi pranë policisë kanë bërë me dije se shoqërimi i tij është bërë për arsye verifikimi. Sipas policisë së Tiranës, Reperi ka qenë person në kërkim dhe është shoqëruar nga patrulla policore, pasi emri i tij nuk ishte fshirë nga regjistrat e personave në kërkim. Pas verifikimeve të kryera në komisariat, Reperi është liruar dhe përmes telefonit i ka thënë Ekspres Roz se megjithatë policia janë sjellur mirë me të. Ndryshe, Reperi zbuloi se gjatë asaj kohe ishte duke realizuar videoklipin e tij më të ri që shënon rikthimin e tij pas një pauze. Për emisionin ton ai zbuloi pamje nga videoklipi, duke paralajmëruar se publikimi do të bëhet brenda një kohe shumë të shkurtër. Një bashkëpunim mes dy artisteve shumë seksi do të vijë së shpejti. Bëhet fjalë për projektin e paralajmëruar shumë kohë më parë mes Kidës dhe Gjensila Myrtezajt. Artistet tashmë kanë realizuar gjërimet e videoklipit dhe sipas pamjeve të para të siguruara nga Ekspres Roz, Kida dhe Gjensila do të na mahnisin me pamjen e tyre. Ky projekt pritet të publikohet brenda pak ditësh. Për disa ditë do të publikohet edhe një tjetër bashkëpunim. Reperi Mozi ka bashkuar forcat me artistën e re Arta Memedi. Ekspres Roz ka siguruar disa pamje ekskluzive nga gjërimet e këtij videoklipi. Ky projekt vjen vetëm pak ditë pasi Muzik publikoi këngën dedikuar personave të prekur me kancer. Por herë të parë në karrierën e tij, antari grupit Etnon Milot Hasanxhekaj do të sjellë një projekt muzikor pa agencën. Ekspres Roz mëson se Miloti tashmë ka nisur punë për projektin e tij, të cilin do ta sjellë në bashkëpunim me një artist emri të cilit ende nuk është bërë i ditur. Projekti pritet të publikohet në fund të muajit nëntor. Me projekt të ri do të vijë edhe Reperi Goldi G. Pas bashkëpunimit të suksesshëm me Katrina Selimin, Goldi vjen në duet me një nga ikonat e muzikës folklorike Gëzim Nika. Bëhet fjalë për një ripërpunim të një këngë të vjetër të Gëzim Nikës, së cilës do t'i shtohet edhe Reptura e Goldit. Ariani vazhdon të mbes një nga artistët e skenës që më së shumti sjell projekte, dhe Reperi që ka më së shumti bashkëpunime të realizuara. Shikues të dashur të Ekspres Roz, erdhi fundi e një emisioni, këto ishin të gjitha që kemi përgatitur për ju sot. Unë ju falenderoj nga zemra për vëmendjen, duke lënë takim në javën e ardhme në të njëjtën kohë. Mos të harroj ta falenderoj edhe sponsorin ton Bioblas, i cili me produktet e reja po bën nam në tregun e Kosovës. E për t'i parë ato, vizitoni faqen në Facebook, Komod Farm. Gjithat mirat!